Rritja e kapacitetit të fibrave optike bari durës që synon përmirësimin e shërbimit e internetit në Shqipëri është projekti që do të vjetë në zbatim nga një bashkëpunim e Artelekomit me Telekomin Italian Italia Sparkle. Kjo rritje kapacitetit synon një transmetim deri në 20 GB për sekundë. Kompania e telefonisë fikse Altelecom dhe ajo italiane Telecom Italia do të bashkëpunojnë në rritjen e kapacitetit të fibrave optike bari durës. Nëpërmjet një konference për shtyp, të dyja kompanitë kanë prezantuar programin e tyre që synon një transmetim deri në 20 GB për sekond, 8 herë më e lartë se kapaciteti ekzistues. Sot është një ditë e rëndësishme për Altelecomin dhe Eagle Mobile. Tani ne ofrojmë shërbimin rreth 150.000 klientëve dhe abonentëve. Nuk është vetëm shpërndarja e internetit, por dhe aftësitë e IP-ve. Tani ne ofrojmë internet me shpejtësi 2 MB për sekond. Ne kemi investuar në infrastrukturë dhe tashmë shqiptarët do të kenë internet pa ndërprerje, me shpejtësi të madhe. Investimet janë bërë për të kënaqur klientët, si me shërbimin dhe me çmimet që ofrohet. Kjo rritje kapaciteti do të mundësojë shërbime më cilësore të internetit në Shqipëri, shërbime për internet service provider, si dhe mundësi për të ofruar shërbime për ISP-t në vendet fqinje. Për Ministrin e Inovacionit, Gens Polo, kjo nismë private është e rëndësishme për projektin e Shqipërisë Digjitale. Sot është ditë e veçantë dhe rast i gëzueshëm për mua. Këtë përshëndesje madje të përgëzojmë Altelecomin dhe përpjekjet e tij bashkë me ortakun bashkëpronar të linjës transadriatike për rritje shumë të rëndësishme të kapaciteteve të linjës transadriatike. Të rritjes nga 2.5 giga në 20 dhe potencialisht deri në 80, çka do japi mundësi dhe kapacitet furnizimit të gjithë përdoruesve, përdoruesve të thjesht, individual, të kompanive provider në internetit, me konektivitet, me cilësit mirë. Projekti i rritjes kombëtar Backbone me fibra optike është i konceptuar në dy pjesë. Pjesa e parë parashikon rritje kapaciteti për të gjitha linjat ekzistuese në vend, ndërsa në fazën e dytë pritet të ndërtohet rrjeti 800 km me fibra optike.